Përshëndetje, shikues të dashur, me shumë kënaqësi po takohem me ju sot me emisionin Festiv me receta të shijshme dhe të bukura, po ashtu si kuzhina jonë sot që është e zbukuruar me dekore shumë të bukura, me aromë feste, me zbukurime kudo. Sot do prezantojmë receta të cilat ju kam edhe në emisionet e kaluara. Disa herë kam përsërit receta festive, ndërsa sot ka ardhur momenti që t'ju prezantoj disa receta festive të shijshme dhe shumë të bukura. Dhe pa humbur kohë, po fillojmë me përgatitjen apo me prezantimin e disa recetave. Nuk mund t'ju shpjegoj të gjitha në fillim sepse sot kemi shumë receta, kemi shumë përbërës. Pra siç po shihen edhe këtu, kemi përbërës nga më të ndryshmit. Sot është ditë feste dhe besoj që ja vlen të përgatisim me shumë receta apo me shumë ngjyra të kemi në trezat tona. Si fillim do shkojmë me recetën kryesore. Pra do bëjmë pulë fshati. Mendoj që kjo recetë nuk mungon në asnjë tryezë në vendin tonë. Tashmë është shndruar si tradicionale, pulë fshatit e kemi për natën e vitit të ri. Dhe pa humbur kohë, po fillojmë me përgatitjen. Për të përgatitur këtë recetë apo për marinimin e pulës, na nevojitën kemi krip, kemi piper të zi, kemi rigon. Po ashtu kemi dy lugë gjalpi të jetë në temperaturë ambienti. Dhe në fund do e bëjmë një salsë të cilën do e shpjegoj pastaj kur të vi rada. Do shkojmë hapi në parë. Pra si fillim do e shtypim gjalpin. Këtu kemi erza të përzira me kripen, kemi rigon, piper të zi dhe rigon dhe krip. Më falni. Këto do i bashkojmë së bashku. Pra kështu me anë të pirunit. Pulën e kemi pastruar më parë. Tani do filloj me lyrjen e pulës. Pra kjo është një recetë shumë e thjeshtë, nuk ka ndonjë përbërës të ndërlikuar, mirë po mënyra e përgatitjes apo pjekja që sa zgjat është pikërisht është ajo sekreti që e bën këtë pulë të shijshme dhe nuk bën të mungoj sot në trezat tona. Pulën do përpiqemi ta lyejmë si brenda ashtu edhe jashtë, pra dhe tek ky barku i pulës vendosim nga masa e përgatitur. Pra kjo procedurë na merr pak kohë, mirë po duhet pak durim sepse është mirë që pula të lyhet nga të gjitha anët. Tani do fillojmë me duar, sepse kështu bëhet më mirë dhe jemi më të sigurt që kemi lyer në të gjitha anët. Pra me lyrën kemi përfunduar. Pra pulën do e kalojmë në këtë tavë. Tava është speciale për pjekjen e pulës. Mirë po jo në qoftë se nuk e keni një tavë të tillë të qelçit, mundeni në çfarëdo tave që e keni. Mirë po në fillim pula të mbulohet me letër pjekje, pastaj sipër me folje për 1 orë e gjysmë në mënyrë që të pjeket përbrenda edhe me avullin që krijohet dhe mos të thahet shumë shpejt pastaj se nuk e merr atë shijen e kompletuar. Tavën do e lyejmë pak me vaj. Pulën do e vendosim në tavë dhe sipër do e mbulojmë me pjesën tjetër. Pra në këtë mënyrë pula duhet të pjeket rreth 1 orë e gjysmë në temperaturë 180 gradë. Fillimisht e ngrojmë temperaturën në 200, pastaj e ulim temperaturën në 180 gradë dhe pjekja vazhdon për 1 orë e 30 minuta. Tani tavën me pulë do e kalojmë në furrë. Furrën e kemi ngrohur më parë.
E mira kësa receta është që ndërkohë që pula vazhdon të piket, ju mund të përgatisni edhe shumë recetat e tjera, ashtu siç kam zgjedhur unë t'ju prezantoj sot disa receta jo shumë të komplikuara, por shumë të shijshme. Në këtë natë nuk mungon asnjëherë ëmbëlsira, ndërsa për sot kam zgjedhur cheesecake, kokos mango cheesecake, pra një recetë mjaft e lehtë në përgatitje, por shumë e shijshme. Për të përgatitur këtë recetë nevojitën 300 gram biskota të bluara, kemi 150 gram margarinë që do e shkrim. Ndërsa këtu kemi kallëpin që do e përgatisim cheesecake-un, është për cheesecake nevojitët kjo formë unaze që hapet pastaj sepse kështu përgatitet gjithmonë, por në qoftë se nuk e keni këtë mundeni edhe në çfarë dotave tjetër, nuk është e domosdoshme. Tani ka filluar më njëherë, do e presim pak minuta derisa të shkrihet margarina, ku do e bashkojmë pastaj me biskotat e bluara. Pra kjo është shtresa e parë për cheesecake. Tani gjalpin e shkrir do e hedhim sipër biskotave të bluara. Pra kishim 300 gram biskota dhe kemi shkrir 150 gram gjalp apo margarin, varësisht çka ju përdorni në shtëpi. Pra sot zgjodha një cheesecake pa pjekje, duke pasur parasysh që sot të gjitha jeni të ngarkuara me shumë receta, me shumë përgatitje të ndryshme dhe kemi nevojë për një diçka që përgatitet më shpejt dhe nuk na merr shumë kohë. Mendoj që cheesecake është ideale. Po ashtu për shije, është një shije mendoj që gjithmonë mbetet me preferuar nga të gjitha ëmbëlsirat e tjera. Pra kemi bashkuar margarinën e shkrir apo gjalpin me biskotat. Këtu i kemi për shtresën e parë të ëmbëlsirës. Tani masën do e kalojmë në kallëpin që hapet. Do e shtypim në këtë mënyrë me anë të gotës. Pra gota në këtë rast ndihmon që të shtypet dhe të krijohet një masë më e qëndrueshme. Kemi nevojë edhe pak për lugën e drurit. Këto ansorët i shtypim mirë. Kjo është shtresa e parë për cheesecake, ndërsa tani do vazhdojmë me përgatitjen e kremit. Ndërsa këtu kam vendosur për të ngrohur ujin që do zim makarona, do bëj një sallatë të ftohtë me makarona për të mos humbur kohë secilën nga pak. Tani do vazhdojmë me kremin e bardhë. Këtu kemi 500 ml krem pana për ëmbëlsira, cilën do e tundim pra kremin e rrahim derisa të fitojmë këtë trashësi apo këtë masë deri në këtë mënyrë. Kjo duhet të jetë pak më e trashë dhe më e qëndrueshme. Ndërsa tani do vazhdojmë me përgatitjen tjetër. Këtu kemi 2 pako apo 300 gram krem djathi për ëmbëlsira. Krem djathin do e shtojmë në një enë tjetër. Këtu kemi 100 gram sheqer pluhur.
Kremdjathtin me sheqer bluar e rrahim në shpejtësi minimale. Te kremdjathi do shtojmë gjysmë lëvore të grirë të limonit. Pra këtu kemi rrahur kremin dhe kremdjathin, ndërsa tani do i bashkojmë. Kremin e rrahur e hedhim te kremdjathi. Tani do i bashkojmë dhe do i përzijem vetëm me lugë druri, sepse më nuk guxon të përdoret mikseri elektrik. Kjo mas pastaj e humbet volumin, në qoftë se rrahet me mikser prap. Ndërsa tek masa shtojmë, kemi rreth 50 gram kokos. Pikërisht për këtë arsye dhe quhet kokos mango cheesecake. Pra nuk ka një sasi të tepruar, mirë po një shije dhe aromë kokosi dominon në këtë krem. Kremin do e hedhim sipër shtresës së parë me biskota. Pra masa e unazës që kam përdor është 20 cm. Ndërsa ky cheesecake është i parapar për 12 persona. Derisa të shtri kremin, sepse e don një procedurë, po vazhdoj me që ujë vetëm ka vlu. Do shkoj me zirin e makaronave. Në ujin e makaronave hedhim vaj, po ashtu hedhim krip rreth 1 lugë çaji. Makaronat për këtë sallat i kam zgjedh më shumë nga një formë më e vogël, prandaj mirë po këto mund të zgjatni sipas dëshirë, por për këtë recetë preferohet në këtë mënyrë të jenë makaronat, sepse do të përzihen edhe me shumë gjëra të tjera dhe do i japim në një formë që në fund do duket edhe bukur. Tani makaronat do i lëm të zihen, ndërsa kremin po vazhdojmë me shtrirjen e kremit. Përpiqemi të shtrim në mënyrë të rrafshët apo të barabartë, sepse pastaj sipër do vjen edhe një salcë. Një salcë që do e përgatisim me mango. Pra dhe këtë shtresë e kemi rrafshuar, ndërsa tani torta do qëndrojë në frigorifer të paktën 1 orë. Tani do shkojmë me hapin e fundit për cheesecake, ku do përgatisim salcën me mango. Këtu kemi 1 mango që e kemi grirë më parë, kemi 2 lugë gjelle niseshte, kemi 2 lugë gjelle sheqer dhe kemi gjithsej në nevojitën 200 ml ujë. Pra do e përdorim ndihmon në bluarjen e mangos. Tani mangon do e kalojmë në një enë ku do e zim për pak minuta.
Tek mango hedhim 2 lugë gjella sheqer. Ndërsa këtu kemi 2 lugë niseshte ku do e treti me rreth 50 ml ujë. Pra mangon e zihem rreth 5 deri në 6 minuta, nuk ka nevojë të zihet më shumë sepse është e bluar. Është shumë e imët dhe nuk ka nevojë të zihet më gjatë. Këtu kemi tretur niseshten me 50 ml ujë. Ndërsa edhe pula po pjeket. Ulim edhe pak temperaturën. Tani do hedhim niseshten e tretur tek mango. Do e ziejmë pak minuta apo derisa të trashet si puding, pastaj e largojmë. Pra dhe salsa me mango është përfunduar sepse kemi fituar trashësinë e mjaftueshme dhe nuk kemi nevojë ta ziejmë më gjatë. Tani do e largojmë pak, do e lëm pak anash në mënyrë të qetësohet pak nga temperatura, pastaj do e kalojmë sipër kremit të përgatitur, cilën e kemi në frigorifer. Mirë po do të ftohet sepse mund të na shkri kremin pastaj. Ndërsa këtu kemi makaronat, kemi 300 gram makarona, të cilët janë në zirë mjaftueshëm. Makarona do i kullojmë. Pra edhe makarona do i lëm pak të ftohen. Tani do ju tregoj përbërësit tjerë që na nevojiten për të përgatitur sallatën e ftoftë me makarona. Pra këtu kemi zirë 300 gram makarona, kemi hedhë krip dhe vaj, do të thotë prap do hedhim pak vaj në mënyrë që të mos ngjiten makaronat pasi janë zirë. Tek makaronat shtojmë 150 gram prosciutto të mosur të prerë në kubike sa më të vogla. Do shtojmë 200 gram misër. Këtu kemi ajkosi 250 ml dhe kemi një lugë gjelle majonez, mirë për këtë do e shtojmë pak më vonë derisa pak të ftohen makaronat, sepse shkrihet ajka dhe nuk na del forma ashtu siç dëshirojmë ta bëjmë edhe një zbukurim të fundit. Ndërsa tani do vazhdojmë me tranguj. Kemi tranguj që do i grijim për sallatën me makarona, po ashtu kemi ulli. Kemi ullim me speca, mirë po ju mund të zgjedhni sipas dëshire, mundeni edhe ullinjë të zi,
Mirë, për në këtë sallatë, unë preferoj të jenë ullin të gjelbër, sepse kombinohen me mirë edhe me ngjyra tjera të cilat kemi zgjedh nga përbërësit tjerë. Nërsa tani ka ardhur koha ta shiqojmë pulën një herë se deri ku kemi arritur me pjekjen. Pula po vazhdon të pjekët shumë mirë, ndërsa më duhet një herë të largoj sepse duhet ta rrotulloj edhe në anën tjetër, në mënyrë që të pjeket mirë nga të gjitha anët. Na duhet pak të lëmë kështu sepse është shumë e nxehtë. Po ashtu edhe kremi duhet të ftohet dhe kur e vendosim sipër kremit të bardhë tek ëmbëlsira, salca në fakt duhet të jetë i ftohur. Ndërsa tek makarona do shtojmë dhe fare pak krip, jo shumë sepse kanë ullin edhe tranguj që do i shtojmë. Pastaj pra kemi rrotulluar dhe pulën do e kthejmë prapë në furrë edhe për gjysmë ore apo 40 minuta. Pula vazhdon të pjeket në temperaturë të njëjtë siç ishte më parë. Pas 40 minutave do e përgatisim edhe një salcë për marinim dhe do e kthejmë prapë në furrë edhe për 30 deri në 40 minuta apo derisa të arrijë tamam një shtresë krokante dhe një ngjyrë të bukur. Ndërsa tek sallata do shtojmë kemi 300 gram tuna. Do marrim vetëm pjesën e trashë sepse nga lëngu tollohet shumë dhe nuk mund t'i japim formë siç e ceka edhe më herët. Pra kështu është të mjaftueshëm. Tani tek sallata do shtojmë tranguj tushi. Tranguj tushi në këtë sallatë shkojnë shumë dhe japin një shije shumë të mirë. Trangu do i grim sa më imët, apo në këtë mënyra cila do që të jetë më praktike për ju, është më mira për kuzhinë, kur doni të kryeni diçka më shpejt, sidomos sot që keni shumë receta të ndryshme dhe shumë angazhime. Pra sot përpiqem të sjell receta që përgatiten shpejt, receta të shijshme. Po ashtu edhe në emisionet e kaluara jam kujdes që të sjell disa receta festive për ju. Për ju që nuk i keni pa, mund t'i gjeni në kanalin ton në YouTube ATV Kuzhina, keni shumë receta të emisioneve të kaluara festive që janë receta shumë të mira, po ashtu që mund t'i përgatisni sot. Disa receta bëhen më të shijshme kur ju bie të qëndrojnë më gjatë, ndërsa disa duhet të përgatiten aty për aty. Kjo sallatë duhet të përgatitet aty për aty, sepse nuk bën të qëndroj gjatë për shkak se makaronat kur qëndrojnë gjatë e humbin atë shijen e mirë që kanë nga fillimi. Pra, kemi bërë dhe
përzierjen e fundit deri më tani. Kemi hedhë të gjithë përbërësit dhe përbërësin e fundit do e lëmë për në fund derisa të ftohet edhe pak, derisa të ftohen edhe pak makaronat. Ndërsa tani do e marrim këtë rreth, sepse edhe kësaj sallate do i japim një formë. Tani është koha ta marrim ëmbëlsirën në frigorifer, sepse kemi më hedh edhe pjesën e fundit, siç e kemi përgatitur salcën me mango. Pra edhe ëmbëlsira është ftofur mirë dhe tani është koha të kalojmë salcën e mango sipër. Dhe salcën e shtrim mirë, përpiqemi në mënyrë të barabartë të krijojmë një shtresë, sepse kur largohet rrethi, apo kjo unoza duket edhe bukur. Prapë ëmbëlsirën do e kalojmë në frigorifer derisa të forcohet shtresa e sipër, apo është mirë të qëndrojë të paktën edhe kjo edhe një orë. Pra, ëmbëlsira duhet të ftohet prapë, tani po vazhdoj me hedhjen e salsës së fundit tek sallata me makarona. Këtu kemi 200 gram ajk kosje. Këtu kemi një lugë gjelle majonez. Tani sallatën do e hedhim në këtë formë. Pra shtypim pak anësorët në mënyrë që të nxjerrim një formë, pastaj kur e largojmë rrethin dhe të krijohet një formë si formë torte në qoftë se qëndrojnë makarona të formuar. Pra dhe sallatën e kemi përfunduar deri më tani dhe do e lëm të qëndrojnë në këtë mënyrë deri në përfundim të gjërave të tjera. Këtu do përgatisim salcën për marinim, kemi 2 lugë gjelle soja dhe një lugë çaj. Një lugë çaj mjaltë gështenje. Pra kjo është edhe sekreti i marinimit apo i kësaj recete të pulës tradicionale që mendoj që në çdo familje përgatitet për festën e vitit të ri. Tashmë është kthyer si një traditë kudo. Është një recetë që nuk bën të mungoj në tryezat tona. Tani do e marrim pulën nga furra dhe do e lyejmë me salcën që kemi përgatitur. Pula deri me tani ka qëndruar rreth 1 orë e gjysmë në furrë. A duhet pak me kujdes t'i largojmë këto sepse është shumë e nxehtë. Ky kombinim soja me mjaltë është një kombinim shumë i mirë dhe pulës i jep një shije shumë të veçantë. Ju sugjeroj ta provoni sepse vërtet është një shije e pakrahasuar. Pulën do përpiqemi ta rrotullojmë edhe një herë.
Pulën do e kthejmë prapë në furrë edhe për të paktën 30 minuta. Në temperaturë të njëjtë, 180 gradë. Nuk kemi nevojë në temperaturë më të lartë. Tani do shkojmë me përgatitjen e një salse. Kam zgjedhur të përgatis një salse që mund ta përdorni për brusketa apo edhe për lloje të ndryshme të mishit. Kemi një salse me panxar. Kemi misër. Kemi disa kukra shege që do i hedhim në fund. Kemi majonez dhe kemi salse të djegës. Po ashtu specë të djegës të bluar. Kemi mustard. Si fillim hedhim djathë të bardhë. Kemi rreth 150 gram djathë të bardhë. Po ashtu kemi panxar. Rreth 100 gram panxar. Kemi një trangull të grirë. Po ashtu kemi 200 gram krem djathi. Gjithsej në pjatë kemi 400 gram, mirë po ne do i përdorim 200 gram krem djathi. Po ashtu do përdorim me 2 lugë çaj apo 1 lugë gjelle majonez, 1 lugë çaj mustard, po ashtu rreth 2 lugë apo 1 lugë gjelle, varësisht sa e preferoni të jetë djegës, me salsë djegës apo mundeni edhe keqap të djegës të përdorni. Tani do i kalojmë në blender. Duhet ta përzij masën sepse është një masë goxha e trashë dhe nuk mund të arrijë deri në pjesën e fundit. Mirë po do e përzijmë në këtë mënyrë. Pra kjo është një salsë e ftoftë që përgatitet shumë lehtë dhe shkon shumë mirë me të gjitha llojet e mishit apo edhe me bukë të thekur. Sipër kësaj salse do hedhim misër. Po ashtu do hedhim pak kopër. Kemi kopër të freskët, pra dhe kjo salsë është e gatshme. Tani do largojmë rrethin dhe të shohim se a do qëndroj sallata në formën që i kemi dhënë. Pra me duket që ja dolëm me sukses. Kjo është forma e bukur që doja të merrte kjo sallatë. Ndërsa tani do e bëjmë një zbukurim të fundit.
Të kjo salat të përdorim shtika pishe, i japin një aromë. Mirë po këto janë vetëm për zbukurim, kuptohet. Ashtu mërë një aromë anash, mërë një aromë të shishme. Nga këto, po ashtu duken edhe bukur. Këto janë të pastruara mirë më parë me sodë bikarboni. Pra mendoj që edhe me sallatën kemi përfunduar. Kjo ishte sallata e ftohtë me makarona për festën e vitit të ri. Duket edhe bukur, po ashtu është shumë e shishme. Tani do largojmë edhe pulën nga furra sepse ka kaluar koha që e kemi paralajmëruar më parë dhe pula është pjekur mjaftueshëm. Pra po shihet aq mirë ka marrë edhe ngjyrën edhe është bërë shtresë krokante sa që nuk kemi nevojë ta kalojmë në furrë. Pulën do e vendosim në një pjatë tjetër. Do e lëm pak të qetësohet sepse temperatura është shumë e lartë dhe është pak problem të preket. Tani pulën do e shërbejmë në pjatë tjetër. Pula është bërë mjaftueshëm, ka marrë një aromë dhe një ngjyrë shumë të mirë. Pra të pula e përgatitur në këtë mënyrë nuk kemi nevojë të shtojmë shumë gjëra sepse e gjitha duket e mrekullueshme, po ashtu nga pamja për shije nuk diskutohet, kur e provoni, nëse e provoni këtë recetë do bindeni edhe vetë. Tek pjata do hedhim vetëm rozmarin të freskët. Ashtu do shtojmë fare pak domate, vetëm të bëjmë një thyerje të ngjyrës sepse përndryshe nuk ka nevojë të shtohet asgjë. Pra kjo ishte edhe receta e pulës, kemi ardhur në përfundimin edhe të kësaj përgatitje, po ashtu të salsës. Tani kemi vetëm një hap të fundit tek ëmbëlsira, të shohim sa është forcuar si mas apo sa është ftohur. Pra tek cheesecake do e bëjmë dhe një dekor të fundit. Do e bëjmë me kokos. Po ashtu do shtojmë kokra shege.
Pra ky është një dekor i thjeshtë festiv që gjithmonë e them që dekorin mund ta bëni sipas dëshirës, mirë po me që sonte është nota e vitit të ri dhe është festa më e bukur dhe ka kohë në disa emisionet e kaluara që kemi fol dhe kam shpjeguar shumë herë dhe kam marrë shumë shembuj për receta që mund të përgatisni për natën festive apo për vitin e ri, pra kjo është një recetë shumë e lehtë e thjeshtë në përgatitje, po mendoj përgatitet shumë lehtë dhe është shumë e shijshme. Tani do shohim dhe momentin e fundit, hapin final se si do të largohet në mënyrë që në kushte shtëpie kjo duhet të qëndroj edhe më gjatë në frigorifer derisa të shtrëngohet mirë masa dhe rreti të largohet me lehtësi. Mirë po me duket që edhe me këtë ja kemi dalë për mrekulli. Pra edhe cheesecake-u është përfunduar. Këto janë të gjitha që kemi arritur t'i prezentojmë për ju sot në këtë ditë feste, edhe pse kishim shumë dëshirë të prezentojmë edhe me shumë receta, mirë po nga njerë koha është e pamundur dhe nuk na mjafton që të përgatisim apo të realizojmë të gjitha ato që ne kemi dëshirë. Tani është koha që pjata të shërbejmë edhe në tryezë. Për këtë tryezë të bukur është kujdesur Gashani Events, të cilën e falenderojmë. Pra kjo është pjata kryesore, pula e fshatit me salsën e veçantë, me soja dhe mjalt. Po ashtu kemi kokos mango cheesecake, duket edhe bukur. Një cheesecake i shishëm dhe me një pamje shumë të bukur. Po ashtu kemi sallatën e ftohtë me makarona. Shikues të dashur, erdhëm dhe në fund të emisionit dhe të përgatitjeve të recetave që kisha zgjedhur për natën festive. Kishim pjatën kryesore, kishim pulë fshati me një salsë apo me një marinim shumë të veçantë, kishim sallatën e ftohtë me makarona, po ashtu për ëmbëlsirë cheesecake, kokos mango cheesecake dhe një salë që mund ta përdorni për disa lloje të mishit. Para se të ndam nga ju dua t'i falenderoj shoqolkat që kujdesen për dukjen time në emision, jo vetëm këtë emision, por në të gjitha emisionet e kaluara gjatë tërë vitit. Ju jam shumë mirënjohëse për kujdesin e veçantë që kanë treguar ndaj meje. Për këtë tryezë të bukur është kujdesur Gashani Events. Nga unë gëzuar për të gjithë, uroj që ky vit që po vjen të sjellë sa më shumë fat, lumturi dhe gëzime në çdo familje. Takohemi në vitin që po vjen, në vitin 2023, me receta të reja gjithmonë, të thjeshta dhe të lehta në përgatitje. Deri atëherë, mirëmbëjtje.